Me njëherë pas aksidentit të rënd me dy viktima në aksin Sarandë Ksamil, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit urdhëroi ngritjen e një grupi të posaçëm me specialistë nga drejtoria e standardeve profesionale dhe nga departamenti për sigurinë publike për të analizuar rastin, për të nxjerrë përgjegjësinë në lidhje me shkakun, si dhe për menaxhimin e qarkullimit rrugor në territorin e bashkisë Sarandë. Drejtori i përgjithshëm pezulloi më njëherë nga detyra shefin e seksionit të policisë rrugore në komisariatin e policisë Sarandë, nën komisar Adriatik Shehu. Pezullimi i u bë në zbatim të nenit 209 të rregullores së policisë së shtetit. Shefi i seksionit të policisë rrugore nuk kishte identifikuar dhe kontrolluar më herët që 17 vjeçari qarkullonte lirshëm pa patent, gjë që nëse do të kishte ndodhur do të kishte parandaluar ngjarjen e rëndë me dy viktima. Po ashtu nisi hetimi administrativ o disiplinor për të gjithë zinxhirin komandues të sektorit të policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë së Vlorës për mos përmbushje të procedurave standarde të punës në lidhje me marrjen e masave për parandalimin e aksidenteve rrugore gjatë sezonit turistik.